ta ndalim keqeverisjen. Protesta e thirrur nga opozita për këtë të shtun do të nisë në Mevlid, por nuk dihet se sa do të zgjas. Ajo që është e sigurt lidhet me faktin se nuk parashikohen akte dhune ndaj godinës së qeverisë, por ngritej zëri për zgjedhjet e lira e të ndryshme si dhe largimin e kryeministrit Edi Rama. Por të realizuar më së miri këto synime, zëdhënësja e Partisë Demokratike Ina Zhupa thot për Channel One se protestës do i bashkohen mira qytetarë, edhe nga rrethet e ndryshme të vendit, të cilët nën organizimin e Partisë Demokratike do të vinë në kryeqytet. Ne do ta nisim në orën 12 përballë kryeministrisë. Njerëzit do të vinë përpara, kuptohet, sepse ora 12 është ora e mbledhjes më të madhe, por njerëzit janë të lirë të vinë në çdo kohë. Për sa i përket itinerarit, nuk ka një itinerar lëvizje në qytet, por është statike aty ku qytetarët do të mblidhen. Unë besoj se qytetarët do ta marrin vetë në dorë protestën dhe do të jenë ata pastaj që do të vendosin se sa do zgjasi kjo protestë, se si do vazhdojë kjo lëvizje. Ne jemi aty për qytetarët dhe do t'ju shërbejmë atyre. Ne nuk po protestojmë për të marrë me dhunë pushtetin, sepse nuk është kjo mënyra jonë se si e mendojmë demokracinë. Përkundrazi, një nga arsyet që ne protestojmë është të japim mundësi shqiptarëve të votojnë të lirë dhe të votojnë dhe vota e tyre të numërohet. Zhupa mohon zërat se Partia Demokratike po shpërndan para për të mbledhur sa më shumë protestues. Madje thot se Partia Socialiste është ajo që po ofron para për qytetarët që të mos shkojnë në protestë. Partia Socialiste po ofron para 100 euro për 3 persona që nuk shkojnë në protestë. Partia Demokratike nuk ka paguar dhe nuk i ka zgjedhur asnjëherë këtë formë, as në zgjedhje dhe as në një protestë dhe as në një formë tjetër. Partia Demokratike ka marrë nga policia e Tiranës për protestën ku kreu i saj Basha ka thënë gjatë takimit me aleatët se protesta do të jetë paqësore. Në protestën e Partisë Demokratike pritet të marrin pjesë më shumë se 1000 forca policie.